po më vim në librit më të fundit, nga shkrimtarja shqiptare Laureta Lilaj. Është një libër që unë kam shumë për zemër, edhe pse jo më lodhi, po më preokupoj shumë gjatë kohës që punoja me të, për shkak të ilustrimeve, ndryshimeve që bëm, punës madhe që bëm, por gjithsesi gjithmundja bleti. Laureta është kënaqësi që je këtu pra stendës së Albasit. Kënaqësi është imja, se vi. Kënaqësi që na ke zbukuruar stendën me këtë libër, kaq të bukur. Edhe them me bindje të plotë që është një libër shumë i bukur dhe që çdo fëmijë i kësaj grup moshe që dëgjohet ky libër duhet ta ketë në bibliotekën e vet. Unë dua të di më shumë se kur ka lindur ideja e këtij libri tek ti. Së pari ju falenderoj një herë që e gjetët interesant si libër edhe si temë dhe vendosët që ta mbështesë një botimin e këti libëri. Ideja ishte ka lindur goxha herët, në kuptimin unë kam disa vite që jetoj në Itali edhe normalisht që përballja e parë është përballja me gjuhën, domethënë me përdorimin e fjalës. Dhe duke qenë që i mbir ishte viti i parë, domethënë që i mungonin fjalët në përdorimin e gjuhës shqipe dhe thoja kujdes kur i përdor, sepse ndoshta keq kuptohen dhe kishte keq kuptime të vogla dhe thoja vërtet që fjala pas ka një peshë, oma, domethënë. Dhe i thoja duhet japësh peshën e duhur fjalës, domethënë në vendin ku duhet, në momentin që duhet, sepse normalisht duke mos e njohur një gjuhë, e till mendoj që është edhe gjuha shqipe, domethënë në çdo plus që ajo që unë kam dashur të përcjell është një botë e tërë me emocione, ideja e transferimit dhe të jetosh në një vend të huaj. Jam 5 tregime, normalisht si që the dhe ti jemi lodhur goxha për këtë libër. Jo te tregimet, por më tepër ke ilustrimet, sepse ilustrimet janë një pjesë e rëndësishme dhe bashkë që shkon bashkë me tekstin. Ishte jo vetëm përputhja, duke qenë që tekstet ishin të konceptuara, të përfunduara, do të thonë ne donim të nxjerrim një produkt shumë të mirë, ishin realizuar në një format dhe përshtatur në një format tjetër, duke qenë që interesi i këtij formati, do të thonë, ishte tjetër dhe na duhej pak edhe të përshtateshim me modelin e ri të librit. Megjithatë unë mendoj që është bërë një punë e bukur, sepse edhe Rozana ka eksperiencë si ilustruese, mbase ishte edhe pak gjuha e komunikimit në largësi, po edhe ajo duke qenë italiane dhe duke mos komunikuar direkt, ishte pak një ngërç, por që mendoj që u kalua. Unë dua të them dy fjalë për këtë librin, për shkak se është një ndër ato libra që gjatë kohës që redaktoja, në qoftë se doja të bëja një ndryshim, ishte shumë e vështirë të bëja ndryshime, sepse ishte çdo gjë e mirë menduar. Më të nuk dua as të bëj qefim, por në këtë rast do ta marrësh si kompliment, kam redaktuar shumë libra për fëmijë, por ky ishte një ndër ato libra që duhet të bëje kujdes kur ndërmyja. Për shembull, në qoftë se do të ndryshoj një frazë, sepse kishte disa fraza që ishin të gjata, mbrapa bëjshë pishman dhe jepja ndu, dhe më thonë. Ishte shumë vështirë ta ndryshoj për shkak se vinin gjërat kash natyrshëm tek. Më pëlqen shumë. Dhe gjëja tjetër që ishte shumë e bukur ishte sepse dhe ilustrimet kërkonin tamam, dhe më thonë, çdo ilustrim ishte ndër ato librat e rrallë që ilustrimet e përcjellin idenë e librit 100% të plotë. Ishte të gjetura ka ishte çdo gjë është e mirë menduar në këtë libër. Më vjen mirë, nuk më vjen si asnjë presë dhe asnjë pikë saj që ta. Nuk e marr si kompliment, më bëhet qefi, është një kënaqësi, domethënë, sepse është produkti im në finale. Si natyrë jam natyrë shumë kërkuese, shumë kërkuese, le ta them me disnesh. Ne pas në bashkëpunim me detajet, në kuptimin dua që ajo lodhje sepse janë ne të pagjum edhe kështu. Ky libër është i mirë menduar, siç e the, normalisht që është konceptuar të ishte për një moshë të tillë, sepse doja që mesazhi të jetë shumë thelbësor. Do të thon ajo që ti përcjell ke fëmia. Dhe kemi punuar gjatë edhe me ilustruesin që të arrim në një linjë të përbashkët. Nuk mund të heqësh asnjë gjë sepse unë edhe frazat, duke qenë edhe vetë që fjala peshon, kam dashur që t'i jap peshën çdo fjale. Mbase nisur edhe nga titulli, domethënë kush është makineria që peshon fjalën, edhe mbase duhet bëjmë kujdes edhe sikur një presje të vogël të lëvizin. Mbase kjo është domethënë në të përditshmen tonë, jemi mbase të shkujdesur edhe kur i flasim fëmijës ose kështu. Dhe të përcjelli këtë idenë që ne duhet jemi vërtet shumë të mirë mendohemi në atë që i themi dhe transmetojmë të dikush tjetër. Fjala ka edhe titulli e tregon, makinaja që peshon të fjalë, dhe një gjë tjetër që dua të theksoj dhe të ndalem te ky libër. Ky libër i drejtohet grup moshës mbi 60 vjeç. E veçanta e tregimeve të këtij libri që përmban ky libër është se edhe pse janë tregime të mëvetësishme, secili ka dimton tematikën e vet, është ajo fija që i lidh njëri me tjetrin, është fija mirë menduar nga autoria, që çdo fjalë ka peshën e vet.
Ua sugjeroj të gjithë klipet dhe jam shumë e gëzuar që të po qëfojtë për në të.